Paketa e dytë për mendimin tonë është totalisht e pamjaftueshme. Një ditë pasi kreu i qeverisë prezantoi paketën e dytë të ndihmës, kreu i dhomës së tregtisë në Durrës Alban Nisteri jep dhe arsyetimin e tij se pse kjo paketë nuk zgjidh problematikat e biznesit. Nuk ndihmon ato biznese që kanë rezistuar dhe kanë mbajtur punonjësit në punë sipas këshillës së qeverisë, me qëllim te kalimin dhe kapërcimin e kësaj situate, duke menduar se qeveria do të marrë përsipër pagesat e këtyre punëmarrësve. Parashikimet janë edhe më të zymta për muajin prill. Ajo që ne parashikojmë do të ketë prapë rritje të numrit të papunëve, sepse situata aktualisht ku ndodhet biznesi sot është shumë e vështirë. Pra ju edhe pas kësaj pakete mendoni që muaji prill do të nxjerrë të tjerë qytetarë papunë? Në mënyrë të padiskutueshme po, sepse nëse nuk mbështeten bizneset, bizneset da kenë të pa mundur që të mbajnë në punë për marse. Ajo që ka pëndodh sot në Durrës është e vështirë dhe qepenat e biznesit po ullën për të mbyllur përfundimisht. Bizneset të mbyllura ka gjithë të ditë. Ka bizneset që kanë pëzulluar aktivitetin, edhe bizneset të mëdha me numër të madhë për marsesh, ka bizneset që kanë shkurtuar fuqin punëtore, por ka nisur atë rrugën e falimentit. Por nuk ka shpallur falimentin me shpresë se nga qeveria do të kishte një paketë mbështetëse reale të bizneseve dhe të ekonomisë. Durrësi ka pasur dy goditje të mëdha gjatë muajve të fundit. Pasojat e tërmetit ishin të rënda në këtë zonë, e tashmë pandemia e COVID-19 duket se po i jep një goditje edhe më të fortë biznesit dhe turizmit në këtë zonë. Nëse në gjithë Shqipërinë është në vështirësi në mënyrë të padiskutueshme, në Durrës është akoma dhe më shumë sepse ka pasur një goditje të dyfishtë. Qoftë nga tërmeti 26 nëntorit, kur biznesi dhe u solidarizua, sidomos bizneset e turizmit hapën dyert për të pastrehet. Ata kërkojnë zgjidhje nga qeveria, ndërsa paralajmërojnë se për problematikat e tyre do t'i adresohen edhe partnerëve tanë ndërkombëtar. Nuk përjashtojnë as protestat e biznesit. Nëse pastaj do të gjendemi para faktit që asgjë nuk do të na merret parasysh, atëherë të gjitha rrugët janë të hapura.